Ju thoni, kishte mina detare. Për çfarë përdoreshin mina detare, se këtë se kuptova. Mina, gjose Sulmonin ti do mbroheshe. Minat u vinin natën, ko të keqe, në momentet se ne zbulimi jonë u mendonde, atëherë se zbulimi i jonë do arrinte të njoftonte përpara se të sulmonte armik. Pra do zbulonte nisja e armikut që në bazat e tyre. Edhe ne do bënim bllokimin e anijëve tyre pa ju afruar. Ne kishim atë programin ton nga Kepi Rodonit e deri në Derdhet Bunç duhet bënim bllokimin me mina. Po kjo në çfarë kohë bëhet fjalë? Se tani ju po flisim për 97-ën. Këto janë mina që në kohën e Hoxhës atëre. Po, patjetër, kjo flitet, unë kam qenë në kohën e komunizmit, akoma në punë, në 88-ën fillova punë, pa jo, bazat ushtarake kanë qenë më, kanë qenë në kohën e Hoxhës. Këto mina, kush i mori pastaj? I pati ju kur i morën minat? Minat? Po. Minat ne në këte moment që pëtërgonim punën problemin e hapjes rëpartit e ashtu që si nodhi, ne i patëm lën i kishim të sruhuar në tunel. Kanë qenë tunelet e debut mina, kanë qenë dy tunelet më dhaja plot me mina mërënda. Që këto minat janë ngrien me vinç, që nuk i ngre një ju me dorë. Janë vetëm një peshon 18 kuintal, një minë. A kupte? Dhe që ndodhi? Kush i mori minat? Edhe minat ne i dam në tunel aty. I dam në tunel, blokuam dyrë që mos kishin mundësi civilat të hynin me fadroma. Ka shku një shoki joni, një nërkëqar, ka shku, ka marrë në porta një fadrom, edhe ka nërku gurë të mëdhen, i ka vend të portat e tuneleve, që të mos të mund mund t'i hapnin ato civilet për t'hyrë mërën, sepse ajo ishte problem, ishte depo minave edhe oficina sigurave për karshi, afer. Këto tre tunele, se kishte dy tunele depo e minave e një oficina sigurave, këto tre hyrje i blokuam me fadron, me gurë të mëdhenjë që mos t'arrin të hapen, e t'hyrë njëri. Edhe nga këtë moment, gjatë kësa jave, nuk janë hapur, ato kanë qenë ashtu, por unë nuk ditë se ma se qëfar kanë dhe se ku i kanë ndërgu më duke, me sa kemi marvesht janë spostu, janë hesh për e ty, janë që atin ku shpërthyn, ku bo shpërthimi. Në Gërdec? Gërdec, po pa tjetër, sa ato ku dhe i dirin ato. Ato tunelet, tani, unë kanë qenë mrapa, se më kishtë, isha një malë, sepse për punën që ke bo me pasion, ke pa tjetër që ke një malë kur shputës për isaj. Edhe unë vetëm për venin, isha qef të shkojët, shkojët, qëfar në dhe ty, aty rristin kërpudha pasaj. Apse ti më falë, një sekundë, ti shkove prapë të depot, kontrolove të me thënë. Ko më vonë, vite më vonë, kur? Shkove vite më vonë, kur u ktheva, nga Italia, pas 5 vite kam dhe pa dokumente unë këtu. Po, bërë dokumentat dhe u ktheve të vëndi punës ti prap. Dhe peqa aty s'kishte më. Të veni punës se këziston dhe më. Vetëm u rristin kërpudha aty të veni punës. Kjo më bëri përshtypje që theqa, ato mina përfundua në Gërdec. E thua se, e di apo e thua se mendon që... Ja, unë mendoj, po thënë... Aty është demontimi, e vërtet është demontimi. Është bërë qarmatim, është bërë qarmatosja e këtyne minave. Nuk e di, i kanë që për atje të në armatimi shkojnë në Gërdec aj që meti. Kus u morë, ku u trektu, atje, ato që metën i kanë që në Gërdec, këshu u morën veshënë. Ato minat nuk ishin ma aty. Kër u ktheve unë mas 2 viteve, mas 5-6 viteve, nuk ishin ma aty në tunet. Si të duke të kjo që? Ti bëj një pun për të cilën ju kishit sekret të flisne. Ti në shpi, flisje për minat për shumë? Flisje për minat dhe da në shpi, jo. Ishte sekret?
Absolutisht jo, asë në shpi, asë më bërë, asë më fmit, nuk e din të më betë, unë tani po pes, po pes për jetë parë, asë më vlezërit në shpi, së më këmë katër vlezër. Nuk flisë të kur? Kisha, një më këtë dekë, po. Gushlema. Po, ta më dhe treqa, pra, falemir, edhe unë them, asë më vlezër, se kam po të më betë, kur? Mjetën time, unë tani po flasë me ty që po flasë për ta, sepse ishte një sekret, një probleme gjanët në ushtri e brenda repartit qëfar nëdhen, e qëfar në vizin, e qëfar nëdhe atje nuk ishte drejt në vizin, të këti si jashtë, jashtë repartit. Të bërë për shtyte, po, kush ishin njerëzit atere që vajten, se tani kjo shumë e bukur që, ata që vajten të vidhë një bazën, përfunduan duke vjetë ca ushqime, a i du të dhe vërtet morën mina detare, apo jo? Po. Sa ajo ishte gjarë e blerë, dhe atë e dinin jo të gjithë. Armatimin e letë morën njerëzit, merrin automatik pistoleta, që ishin këto armëtime kompsorisë. Ata që vodhen armatimin e letë, fshehën ata që morën armatimin e rëndë, sepse ju po tregoni tani që çka kishte aty vërtet në bazë. Po, nuk di sa tam, po kur i kujtoj ato gjana, nuk di. Se që kemi bërë, ne kemi bërë të vetëmen, gjanë që nuk e ka bërë asë një shtetë në botë. Se kam në gjuhë në shtetë, sa do i humën ato venet afrikane, që të hapin depot e të fusit civilet mrena, unë se kam në gjuhë për vetë. Unë jam 63, bëjë për pak bëjë 63 vjetë, unë se kam në gjuhë që një shtetë hapi depot edhe futi fmitë, gradë e fmitë mrena e morën armë dhe morën pishek e morën. Që si ishte atë? Nuk e kam në gjuhë. Ne e bëm të punë. Tani, kujtja lem? Zotë shpije? Zotë i shpijës? E kishtë ndore të punë.